është I vjetër më shumë se 50 vite. Kë kafaz është ndër të paret e mërgim kocës kultivuesit më të madhë të zogjve në Gjakov. Unë si I ri, në atë kohë isha në shkollën, prapërse isha maturant, këm pas edhe kështu, përndushe dhe këm kultivu edhe shpes tjera, si shota, si pula, e qura dhe kafsht, përmëndaj shpes tjera, po ma shumë isha interesum për kanarina. Mirëna me zëq, si vjetë përndu që kom vitin jubilar 50 vjetorin, si kom fillu me kanarina, edhe përndu që këtu kemi kafazin që 50 vjet që kom fillu me kafazin e partë kanarinave, është e kafazin aty. Indjeri doja ka pas bëlbyla, kanarina, a I vdicë 72-shin edhe unë I morla prej kohës, prej vitit 1972 mbaj bëlbyla, I kultivoj tani e kemi të bo edhe shoqatën, e kemi formu të ju fanderu shokve të mi, këtu kolegve. Ka disa loje në dyqanin e ti, por zogu kanarina është I preferuari I 64 vjeqarit. Kjo sepse ky loj I zogut karakterizohet për zërin dhe trupin e bukur e të shkathët. Kemi zakonisht unë maj vetëm kanarina, besiani është kultivus edhe I lojve tjera, edhe dojloni majnë papagala, ma shumë është interesu ma shëngana papagajve, ka shumë edhe ka gardelina, ka edhe bilbyla lojve tjerave, për ndryshe edhe taulanti majnë bilbyla dhe papagaj. Dashuria e madhe që ka për ta e ka bërë që të kaloj mira kilometra vetëm që të gjej të preferuarin e ti. Unë I du se këta mirësun në natyrë, këto I sulmojnë shpes të egra. Pra të arsyn e I kultivojmë, I rrujmë, I ushqejmë, përdu që kanë shpenzime shumë të mira, mujmë bëthonë nga ana financiare, se edhe duhet më ble dhe preparatet shëruse, ushqime lloj-lloje, vitamina, duhet edhe vezë mi qitë bilbylave, salata e perime duhet mi qitë, mi majtë, e përndyshe e adhuroj shumë, I kultivoj shumë me bashkëpunim të shokve. Kom bo shumë kilometra për bilbyla, kom shku ta si mi marë Gjakov, Shkodër, Fir, Korçë, edhe më krynë Macedoni. Këmë bëhë dhejnë 2.000 km për bëlbyla, ju kemi një mu, kemi bëhë bashkarisht me shoqenin, me dojlonin edhe me besionin edhe taulantin, bashkarisht kemi qenë edhe në Tiranë, kemi qenë në Shkodër, edhe në Elbasan kemi qenë, kemi marë bëlbyla bashkarisht, e kemi kultivu racat të ndryshme. Me këta zogjë a I merë pjesë edhe në panaire, me që rast fiton edhe çmime e medalje. Pos kultivuesve të vendit, ai ka edhe bashkëpunues tjerë të jashtëm.